Në kuadrin e zhvillimit të fazës përgatitore, skuadra e Tomorit ka luajtur ditën e shtunë para dite miqësoren e dytë të radhazi në harkun kohor të 4 ditëve. Pas korabit në miqësoren e dytë, po në Berat, është luajtur ndaj Bylisit të Ballshit, ku djemtë e teknikut Klodian Arbri kanë fituar me rezultatin 2-1 me golat e realizuar nga Laval minutën e 16 dhe Husolli me penalti të fituar po nga Laval në minutën e 25. Ndërsa për skuadrën mike ka realizuar gol Shkreli në minutën e 89. Kjo fitore ka krijuar një impakt pozitiv te skuadra e Tomorit, falë dhe takimit më të fundit inkurajues që kanë zhvilluar midis tyre tekniku Arbri me kryebashkiakun Ervin Demo, të cilët kanë krijuar një klim shumë pozitive tek stafi dhe futbolistët, ku në miqësoren e fundit kanë debutuar edhe dy futbolistë të rinj, portieri Roku dhe sulmuesi korçar Husolli.